Nunca tivemos mensagens por espécie familiar, temos de proteger o mundo comum, para não ter um puxa para um dia. Se para a gente não for um dia, tu estás no meio e está com uma de chamar a frota do turismo, mas eu não consigo. Agjencia Autorare e Kursimit ka bërë një ndryshim të temi në strukturën e saj. Sot, Tregtoria Rajonale e Kursimit Durrës përfshihet në sektorin e... ka dy sektor në Bashkimin e Durrësit, ku përfshihet edhe Bashkia e Shijakut, dhe ka dhe një sektor në Bashkin e Krujës. Struktura këtë vit ka ndryshuar, në reformën që u bë në Agjencinë Kombëtare të Kursimit dhe mbulohet i gjithë qarku Durrësit nëpërmjet drejtorisë rajonale të Kursimit. Mendoj që ka biznese që kërkojnë punëtor. Po ashtu siç edhe ne kemi një numër të konsiderueshëm të punëkërkuesve të papunë që janë të regjistruar në zyrat tona. Qoftë në Krujë, qoftë në Shijak, qoftë edhe në Bashkinë e Durrësit. Kryesisht janë persona që vinë për të përfituar nga ky institucion për numrin fakt i personave që përfitojnë pagesë papunësie, është i ulët, edhe personat që marrin pagesë apo asistencën, siç e quajmë pagesën e papunësisë, ka ardhë në ullje, pavarësisht se ka qenë një vit i vështirë, sepse ishte pandemia që shumë biznese u mbyllën dhe ishte një vit goxha i vështirë për pjesën tonë, por me gjitha të ne kemi menaxhuar këtë vit e kemi menaxhuar shumë mirë dhe tani bizneset kanë filluar të ribëkëmbën dhe të hapen frontet reja pune. Nuk ka biznes në qarkun e Durrësit që nuk kërkon një punëtor, minimumi një punëtor. Ka biznesi që kërkojnë punëtor pa fund. Pjesa e fasonerisë, industrisë përpunuese, të gjithë bizneset po vinë dhe po kërkojnë punëtor. Sidomos edhe tani që është edhe pjesa e sezonit turistik, që pritet të fillojë sezoni turistik dhe shpresojmë që edhe pandemia të ikë dhe Durrësi është një qytet që pjesën e sezonit turistik e ka të shtrirë jo një muaj, dy muaj, po ka fillon që në periudhën maj dhe zgjat. Në pjesën e hotelerisë, neve sot në zyrën e punës kemi 227 vende të lira, ku janë kryesisht kërkohet pizzajol, intimus kuzhinjer, specialist, sale, kamarier, banakier, nga më të ndryshmet, por ama ne kemi një problem që nuk i furnizojnë dot me fuqi punëtore. Dhe gjerasin që ti them, apo ti bëj thirrje, të gjithë personave që kanë një profesion, të gjithë profesionet që edhe nuk kanë profesion, po kanë dëshirë të punojnë, të vinë e të drejtohen zyrës punës, të regjistrohen pranë zyrës punës dhe të marrin një ofertë pune për të punësuar. Ne kemi edhe një bashkëpunim të mirë me shkollat e mesme profesionale dhe me qendrën e formimit profesional të qytetit Durrësit. Tani është edhe sezoni që viti shkollor po mbaron dhe ne jemi në një grup pune që bashkëpunojmë me të dyja shkollat profesionale, qoftë me shkollën Beqir Çela, qoftë me shkollën Hysen Çela, dhe dalim në për këto shkollat e arsimit 9-vjeçar dhe për të promovuar arsimin profesional, sepse është një mundësi arsimi dhe punësimi mbasi të marrohet kjo shkollë. Dhe po bëjmë një sensibilizim, po dalim në për gjitha shkollat që këta nxënës që marrojnë arsimin 9-vjeçar të vazhdojnë shkollën e mesme profesionale për një punë të denjë dhe për një zanat që ta kenë për perspektivë për nesër. Njërisi për zyrën e punësimit është edhe futja e sistemit të ri. Ne po punojmë me sistemin e ri këtë vit, ku nëpërmjet këtij bëhet një analizë e ehollësishme e punëdhënësit nga njëra anë
dhe e vendeve të lira të punës që ofrojnë subjektet tek neve. Sistemi e bën automatikisht përputhjen e kandidimit me vendin e lirë punës, kështu që do eliminohet mosgjatja e kandidimit për një punë të përshtatshme. Kur i thoni që nuk arrini të përmbushni dot kërkesat e bizneseve, pse? Nuk ka informacion, nuk ka kërkesë, pse? Çfarë duhet të bëjmë tani vit që ta dinë që ka vend punë? Janë të painteresuar? Unë siç e thash që i bëj thirrje të gjithë personave që kërkojnë një vend pune, vinë të regjistrohen këtu te zyra e punës, sepse këtu tek zyra e punës do ta gjenë informacionin e nevojshëm, apo ty në edhe në website-in ton të zyres punës, sepse edhe aty mund ta gjenë informacionin. Por, unë i them të vinë të regjistrohen këtu te zyra e punës, të vinë të marrin ofertat këtu te zyra e punës, edhe të bëjnë të mundur një kandidim për një vend pune. Sepse mos të dalin dhe t'i marrin lokalet në radhë, të dalin, t'i zbresin ato buzit, apo të shkojnë me makinë deri te ura dalanit dhe t'i marrin gjithë lokalet. E kanë të gjithë informacionin e nevojshëm ke zyra e punës, të paktën për pjesën e hoteleri, turizëm, apo për pjesën e sezonit turistik që bëhet fjalë. Po ashtu ne kemi edhe vendet e lira, jo vetëm për sezonin turistik, vendet lira pune për gjithë vitin, që është pjesa e tjetër, që është industria përpunuese, është fasoneria, janë të gjithë bizneset që kërkojnë punëtor. Dhe bizneset po kërkojnë punëtor sepse ne përshofim, ne bëjmë edhe leje pune për tuaj, po shofim që ka një dyndje të personave tuaj që po vinë edhe po punësohen në vendin tonë. Pse mos punësohen shqiptarë, po të vinë edhe punësohen tuaj? Pse janë më të zotët tuaj se sa neve? Këtë unë nuk e kuptoj dhe do desha dhe i bëj thirrje të gjithë qytetarëve që të vinë të regjistrohen këtu zyra punës, jo të vinë edhe të regjistrohen për të përfituar një pagesë pa punësie, apo të vinë për të përfituar një ndihmë ekonomike, apo të vinë të marrin një vërtetim për ke ujësiasi apo ke elektriku, apo për përfitimet të tjera materiale që i duhet natyre, të vinë të këzyra e punës të registrohen për punë dhe për tu punësuar, jo të vinë për përfitime materiale. Sa është numri bizneseve që aktualisht bashkunon në zyrën e punës, dhe sa është numri ku përfituesve të registruar në punë? Neve kemi sot në gjithë qarkun e Durrësit, kemi 9.729 punë kërkues të papunë. Dhe kemi mbi 3.300 biznese që punojnë me zyrën e punës dhe shpallin vendet e lira të punës këtu ke neve. Por ama ne themi me shumë rezerva që sot kemi 500 vende të lira pune, sepse po qëse ne do të kemi njerëz që kërkojnë punë, mund kemi dhe vende më shumë të lira. Kur thoni të huaj, nga cilat shtete vinë të punësojnë në Shqipëri? Po, kanë ardhur nga Bangladeshi, nga këto vendet arabe vinë dhe punësojnë. Kam filluar tani, sepse më shumë ka qenë pjesa e peshkimit, që ka pas kërkesa për leje pune, por ligji nuk e lejonte me i fjalë, ka pas një numër të kufizuar. Tani që u liberalizuar, ka filluar edhe pjesa e fasoneris, edhe pjesa e industrisë përpunuese, që të marrin punonjës të huaj dhe po punojnë. Unë e them gjithmonë këtë pjesën e peshkimit, sepse peshkimi ka kërkuar deri dje më shumë të huaj, dhe marinarët e huaj apo punëtorët e peshkimit në anije i bënë gjitha punët. Në fakt që nga qepja rjetave, që ne kemi probleme, që nga mirëmbajtja anijes, jo vetëm për të dalë në detë për peshkim, po duke u marrë edhe me punë të tjera që ka anija. Dhe prandaj biznesmenët shqiptar, apo punëdhënësit shqiptar, ka qenë më të interesuar një pjesa e tuajve
se sa shqiptar. Sepse ka profesione këtu që neve që janë në zhduke, janë profesione që po na humbin. Si për shembull qelia rrjetave. Unë e di që për qelin e rrjetave kanë ngel vetëm 4 gra, ose mos them, mund të kenë ngel 3 apo 2, që janë vjetra dhe vetëm ato merren me qepin e rrjetave dhe nuk ka njëri tjetër. Pra tira i mua e është të vinë pra njërë të vinë, të vinë dhe të regjistrohen dhe të vinë dhe ka oferta pune për cilin do që do të punoj, për cilin do që ka dëshirë apo ka vullnetin për punë. Faleminderit. Lutem.